Jam erë në Islam dhe dua të vazhdoj në rrugën islame, inshallah. Po kam një problem me bashkëshortin se ai nuk pranon. Dhe kur dëgjoj ndonjë ligjërat apo Kur'an apo falem, ai flet me zë të lartë edhe pastaj më thotë që mos e bëj. Një këshill. Ky është një problem kur dy persona, pra burrë e grua, pra djalë dhe vajzë, janë lidhur para se me qenë musliman. Më vonë njoni për tyre pranon islamin. Hasin në të tilla problematika. Çfarë këshillohet në këtë rast? Këshillohet që vazhdoj këshilla, vazhdoj ftesa në islam. Inshallah Zoti i Madh e bën sebeb që ai të pranoj islamin prej saj. Ose ajo të pranoj islamin prej ti, qoftë ky është bërë më përpara musliman. Avash, avash, inshallah, me kalimin e kohës, inshallah, ta do të shkojnë drejt futjes në islam. E nëse pastaj ai nuk e pranon islamin, apo ushtron dhun, dhe do të ndaloj me dhun, atëherë në këtë rast asaj i lejohet që të kërkoj divorcin, edhe në një mendim tjetër dijetarësh i obligohet që të kërkoj divorcin, sepse nuk mund të rrimë më e martuar me një qafir, me një të pafe. A më kur, në basi kanë marru të gjitha mundësit, shkaqet, është qaruar e vërteta, s'ka së doj dyshimi maj, po thjesht kryenërsi, apo i nat, apo i duket sikur po bie nën nivelin burrnor e tjerë, atëherë është çështje tjetër.